Sot është e premte, java 24 gjatë vitit liturgjik C. Momenti I shenjtë, lutja e përditshme. Ndërsa jam duke qëndruar pranë kompjuterit, hyi është këtu I pranishëm. Ai jep jetë jetësime dhe gjithçkaje që më rrethon. Do të qëndroj në heshtje një moment, edhe do të bëhem e vetëdijshme për praninë e hyjit. Janë ata njerëz që kuptojnë çdo të mund të bënte të hyj me ta, po t'i dorëzoheshin në duart e tija, dhe po t'i lejonin t'i formoj hiri I ti, pa të thënë shën Ignaci. Kërkoj hirin e dorëzimit të plot në dashurinë e hyjit. Pyes vetën si po ndihem sot. A jam ndoshta e lodhur, nën stres, apo jashtë forme? Nëse diçka prej kësaj ekziston në mua, a mund të provoj t'i hedh te këto brenga që më shqetësojnë? Flet se cilit prej nesh personalisht. Duhet të dëgjoj në mënyrë që të dëgjoj çfarë dëshiron të më thotë. Ungjilli I shenjtë sipas Lukës, kapitulli 8, rreth 7-1-3. Pastaj Jezusi përshkoi qytete e fshatra, duke predikuar e duke kumtuar ungjillin e mbretërisë së hyjit. E përcjellnin të 12-et dhe disa gra që kishin qenë shëruar nga shpirtrat e dytë e sëmundjet. Maria e quajtur Magdalen, prej të cilës pati dëbuar 7 djaj, Gjonja e shoqja e Huzës, kujdestarit të Herodit, Suzana dhe shumë të tjera që më pasurit e veta, e ndimonin Jezusin e nxënësit.
gjithmonë flet në favor të grave dhe ndriçon përgjigjen e tyre pozitive ndaj Jezusit. Ai është ungjilltari i vetëm, i cili na jep këtë detaj të grave që udhëtojnë me Jezusin. Skena jep një pamje të kishës e hershme. Ajo është duke u rritur dhe është bazuar në njerëzit e zakonshëm, burra dhe gra, të cilët mblidhen rreth Jezusit. Ta ndjekësh Jezusin donte të thoshte se ata duhej të hiqnin dorë nga ish mënyra zakonshme e jetës. Ata mbartnin me vete lajmin e mirë të mbretërisë së hyjit, jo vetëm fjalë, por si një bashkësi ngushtë e lidhur, ku ndanin bashkë gjithçka që kishin. Çfarë fillimi brisht për kishën. Në ato kohë mund të përjetoj kishën si të brisht dhe të papajisur për detyrën e saj të madhe, të përhapjes së lajmit të mirë. Kur ta dëgjoj edhe një herë pjesën e ungjillit, do të lutem që Zoti t'i bekoj përpjekjet e mia për t'ju sjell lajmin e mirë të gjithë atyre që i takoj. Ungjilli i shenjt sipas Lukës, kapitulli 8, rreth 7-1-3. Pastaj Jezusi përshkoi qytete e fshatra, duke predikuar e duke kumtuar ungjillin e mbretërisë së hyjit. E përcjellnin të 12-të dhe disa gra që kishin qenë shëruar nga shpirtrat e ndytë e sëmundjet. Maria e quajtur Magdalen, prej të cilës pati dëbuar 7 djaj, Gjonja e shoqja e Huzës, kujdestarit të Herodit, Suzana dhe shumë të tjera që më pasurit e veta, e ndimonin Jezusin e nxënësit. Ishte kjo një përzirje interesante e grave. Maria Magdalen, e cila pat ndryshuar mënyrën saj të jetesës, nga momenti i errët, e ngarkuar me të kaluarën deri te momenti kur u ndal te kryqi i Jezusit dhe dëshmoi për ngjalljen e tij. Kra për kra me Gjonën, burri i së cilës ishte kontrolues i financave në oborrin e mbretit Herod. Femra që vinin nga skaje krejtësisht të kundër dhe të shoqëris. Dashuria nda Jezusit është ajo që i lidha ato. Jezusi e ndërton kishën e ti
si pema ku bëjnë fole, zogj të lojeve të ndryshme. Të falenderoj o Zot për çdo nxitje që më dhurove gjatë kësaj kohe. Saluta mbi tekstin e shkrimit shenjt. Jezusi ka udhëtuar me një grup të larmishëm i dhëtarësh, burrash e grash, që ishin të frymzuar me mënyrën e tij të jetës dhe mësimit. Në lutje ta paramendojmë grupin që mëson për mënyrën e tij të jetës. Mund të bëhemi antar të këtij grupi, duke hyrë në kontakt me të çdo njëri prej nesh, ecë së bashku me ndjekësit e ti. Fjalët nuk po më vinë lehtë o Zot. Shiko në zemrën time dhe shih se sa shumë e dëshiroj paqen. Më ruaj o Zot, e di që gjithmonë je pranë meje. Ty në që e në qjell, u shenjë troftë të emryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qjell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në lëron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejtë, si ka qenë në fillim, ashtu dashë për gjithmonë e jetës. Amen.